Ata le të ndalemi tek pikërisht tek episodi që Eriola ka përjetuar të mërkurën e javës, edhe emocione shumë të forta, angst, ka folur për hije, për magji, nuk e di, ka përjetuar episode të tilla dhe jashtë shtëpisë, ajo e përmendi që po. Nëse mund ta tregosh diçka më shumë. Jo. Ne e njohim, jemi familjar. Edhe e njohim shumë mirë Eriolën. Të shoh të prekur, jo, më vjen keq. Thjesht kur e shikojmë duket se nuk është Eriola që është aty. Po thjesht se je personazh publik, nuk do thotë se nuk je dobësi. Se Eriola jeton vetëm, ka 7 vite që jeton vetëm, edhe ja ka dalë gjithmonë vetëm. Është e zonja vetës, dhe jemi shumë krenare për të. Është një vajzë që ka shumë vlera. Ada, po, gjithsesi, ajo ka biseduar dhe me banorët e tjerë që i kanë qëndruar pranë dhe ka thënë që më kanë bërë magji, unë i kam përjetuar të tilla episode dhe më parë, shohie, na tregon diçka më shumë që edhe publiku të kuptoj diçka nga gjithë kjo. Ne shqiptarët e kemi këto që besojmë shumë. Jo, besojmë, por edhe ndodhin. Ju e keni parë në rrjetet sociale si ça nuk shikojmë. Po flet për magjin konkretisht, për magjin, për fyrin, për gjithçka. Për Jola është tip i mbyllur, nuk hapet shumë, kupton? Edhe kur është ja, siguri. Emocione, nuk ka shpërbim. Ja, siguri. Edhe... Pra nuk ka patur episode të tilla jashtë? Nuk ka patur episode të tilla, ajo është tip i mbyllur. Apo mendon që ajo nuk i ka shprehur me ju, me familjarët? Për gjërat personale, për gjërat, nuk i mban, nuk hapet, kupton? Por ka momente që edhe shpërthejnë, se njerëz jemi, shpërthejnë. Eriola aty, duke qenë se e mbyllur brenda, se s'është tip që ka ne të mbyllë asnjëherë, do me thonë, ka qenë e pavarur, edhe ka presionin e publikut, ka presionin sigurisht, e kamrave, si ka presionin brenda, e 23 banorëve të ndryshëm aty. Ne dim edhe që Eriola, edhe, si që të dhe ti, ka jetuar për shumë vite vetëm, e dim që ka pakës frikë. Të rri vetëm. Mendojnë që ndonjë situatë e kaluar, ndonjë traumë, po themi e kaluar, jo, jo, indikon të një bashku. Jo, njeri. Trauma kalon gjithë njerëzit. Trauma normal. Trauma më e madhe që kemi kaluar ne për humbjen e babait. Për trauma të tjera nuk interesohemi shumë. Mendoj që po indikon emocionalisht. Edhe indikon. Kjo që Eriolës në lojë. Edhe indikon ndoshta edhe presioni aty se hyri Eriola, hyri me argumente. Si që thonë nuk ka argumente, hyri ma argumente shumë e drejtë për drejtë, çdo gjë në sy, ta thotë, se këshu është Eriola, nuk... Pavarësisht se e paragjykojnë nga pamja, nga Instagrami, nga... Nuk është Instagrami jetë reale, asë një foto, asë një zhveshje, televizive. Instagrami është jetë lojë. Mila ime pëthot që është një pjesë. Absolut. është një pjesë, po jo... Shiko, edhe një foto nuk ka ndjenjë. Sigurisht për zotin Milaim, për të mbetur tek diskutimi që po trajtojmë. Aty në Big Brother është Eriola e vërtet, Eriola e ndjeshme, këtë që nuk e di asnjëri, domethënë. Eriola është shumë e ndjeshme. Nëse është e vërtetë në Big Brother, Eriola për te i personazhi ose karakteri i saj shumë i fortë, e shumë i ndjeshëm, është e para 3 pika po i them në mënyrë telegrafike. Me full për anën psikologjike të Eriolës, ose për magjitë e saj, unë jam kompetent me full, se do të kisha studiu, do më thonë, psikologjinë. Por, ka shumë njerë që besojnë në magji, nusja ime beson në andra, thot që ka me mdallë andra, unë nuk besoj për vete. Ka njerë që besojnë në botën, në jetën e përtejshme, ka njerë që... në qovë se maca i parakalon para makines, thot që ka me psu akcident. Po disa e shohen si tërë, disa e shohen si fat. Tani të kesh merin aty brenda, merin me ato agresivitetin e vetë, me ato sjelljet e saj super agresive, ajo të kryon magji, pa të bon magji e para. Por, qëpër dhe thot kjo mila jem? Du të them, po në regullve ajo... Se ka dhe banor të tjera, ti vetëm Eriolën e zuri. Po, tani atë... A da e tha shumë mirë, atu ka përplasje shumë të rana edhe nga njëherë goditjet që të vinë prej gjitha anëve të qakurdojnë edhe të largojnë prej autostradës tjetës reale. Dy momente po i themë, shumë shkurt. Ajo që nuk më pëlqev të Eriola dhe të shumë të tjerë, është goditja e jetës të njeri tjetërit kur kanë qenë jashtë, që po e përdorin brenda. Milaim, do kalojmë tek kjo pik. Vetëm për pak, do doja vetëm të dija duke qenë që Ada u shpreh që e motra nuk është e shprehur shumë me familjarët, po ndërkohë ka patur atë problem, le të themi, emocional aty brenda. Si e ka përjetuar mamaja juaj? Jo, mami është shumë okay. Është e qetë. Mami është shumë e qetë. Ne si familje, domethënë, e njohim Eriolën. Edhe mami nuk e di se është
program televiziv e di se si janë që ndodhë aty brënda. I di edhe ndjesit, normal, po mami është shumë e lumtur. Unë të shoh të prekur, jo për të ta vënë në dukje, më the që ke një lidhje shumë të fortë me Meriolën. Meriolën. Edhe e shoh që deri diku je edhe e përlotur, nuk do doja kurseci që kjo që po diskutojmë të ndikonin ty negativisht tek emocionet tua. Absolutisht. Edhe sigurisht ndoshta edhe pse Ariola nuk e sheh, ju jeni sigurisht familja dhe forca e saj edhe aty brenda. Edhe meqense jemi tek ky diskutim, Ina, nuk e di nëse ke një koment për gjithë episodin e Ariolës, të më pas kalojmë tek pika që cekum Ila jemi tek debatet e tjera. Shumica e komentuesve kanë folur për shëndetin mendor. Unë jam shumë e lumtur që dihet në Prime u trajtua denjësisht nga produksioni dhe patjetër që instinkti i parë ka qenë që psikologja të shkojë që të flasi me Ariolën. Pa tjetër, unë nuk mund të besoj në sy, unë besoj në episode psikotike, në erotizm. Beso në shkencë, do të thua, është të në problemet. Dhe më vjen mirë që ndë njerë ne jemi konfuz dhe themi në ndodhë gjithmonë. Ndërko, në terapi ndodhë një proces që ti, kur bisedon e kupton dhe i thua pa pyetur pacientit që po shiko se nuk që ka gjithmonë, që ka vetëm një herë, sepse në momentin që ti po përjeton, atë gjë unë duke dhe si fundi botës. Përsa ko psikologja ka folur dhe nuk ka konstatuar një episod të vazhdushëm të shpesh. Dhe nga natit e Ariola vetë mbrëmë është shprehur që ka që një momenti dobit emocional, kam shkarkuar. Përveç Ariolës më intereson ajo që psikologja ka bërë një vlerësim psikologjik, e ka quajtur që është thjesht një episod, nuk asgjë që nuk shkon, dhe do doja shumë që të kemi kujdes komentuesit apo media kur flasin për shëndetin mendor dhe nuk janë kompetent, sepse Big Brother ka një psikolog. Edhe ke shumë të drejtë për këtë. Do të kemi kujdesshëm se lehtësisht mund gabojmë. Po. E shoh që nuk do ta vazhdoj si gjë se ka edhe gjëra të tjera për diskutuar, po për mua është e rëndësishme të shtrojmë pyetjen që besoj që është elefanti në dhomë, që pavarësisht që nuk flitet, a i ndikon ai episod Ariolës në lojë apo nuk i ndikon? Një vlerësim psikologjik, kur bëhet për këtë, dhe në qovë se ti nuk mund të parashikosh sepse shëndeti mendor të menduarit, asnjëherë nuk bëhet, nuk parashikohet. Nuk po them për situatën mendore të Ariolës, ajo do ngelet për të parë në vazhdimësi, në qovë se do të për të dojë të në edhe komentin e Ronaldos, duke qenë që Ronaldo punon me Ariolën, janë kolegë dhe e një edhe në mënyrë miqësore. E kam shumë keq dhe për ta dramatizuar, unë doja të thoja këtë që me atë dekolte dhe atë gjokë si Ariola ka jo gjindin, po dhe djallin e trëmbë. Shu që nuk ka... E jasë si e thyrë situatën. Nuk ka asë gjë për të shqetsuar. Do komentoj dhe lojë me Romeon, po pas pak.